të shpreh urimet e mia, nderimin tim më të madh për kryepeshkopin e kishës autoqefale shqiptare, bashkëpunëtorët e tij besimtarë ortodoks në Shqipëri dhe kudo që janë. Kjo është një ditë e madhe në jo vetëm historinë e kryshtrimit, por dhe në historinë e qytetërimit botëror dhe qytetërimit perëndimor në veçanti. Uroj çdo shqiptar që të ditë ta festoj me besim dhe shpresë për Krishtinje më të mira vitin e ardhshëm. Gëzuar.